Tre persone unë bënjetu në aksidentin e rënë që mbrëm në orën 19.10 minuta ndodhi në rrugën magistrali Gostivar Kërqov, në apërsit të fshati të Bukojçani. Nga lëndimet e marra në vëndin e njarjes kanë unë bërjetu halit A 16 vjeqar, Admir V 19 vjeqar dhe Zufer Z 26 vjeqar të gjithë nga fshati Kolari Kërqovës. Vdekje e tyre është konstatuar nga mjeku i ndihmës së shpejtë. Në aksidentin janë lënduar XJ 50 vjeçar nga fshati Bukojçan dhe AM 25 vjeçar nga fshati Zajas, informon zëdhënsi i sektorit për punë të brendshme në Ohër, Stefan Dimoski. Aksidenti si shqiaroj ka ndodhur kur automjeti i markës Ford Escort me targa të Korqovës, i vozitur nga Zufer Z, tani ndjeri cili ka qarkulluar në përmjet rrugës magistrale në drejtim nga Gostivari drejt Korqovës. Drejt për drejt është përplasur në rimorkion e traktorit, në të cilën janë bartur dru për zjarë. Në otomjetin fort e të bashkutar ishin halitada të mirë tani të vdekur. Nga fuqie guditjes traktori vozitur tani nga i lënduari gjëjë, shkëputur nga rimor kjo në gjitse dhe ka dalur jashtë rrugës në anën e djatë. Në traktor si bashkutar ka qenë edhe tani i lënduari AM. Në vëndin aksidentit është kryur kontrol në pranit të prokurorit publik dhe ekipeve policore nga stacioni policor për siguri në komunikacionin rrugor kërqovë. Pasur dërit të prokurorit publik, trupit të të ndjerit, verzë sot do t'i bëhet autopsi të dy automjetet janë dorëzuar për kontroll shtesë teknike